diet. Tak e tak në rrug troket. Tak e tak, moj gjegan dhe ndalu pak. Si këtë qishtë e bëmjejt dhe ovejt. Të qërë t'i s'kam t'i dhe fajmën. Në bazë të të dhënave të sigurta që disponojmë, të merren masat më njëherë, ministri. Tonë pastaj pse bën gazbojnë. Ç'a bëjon? Situata tilla. Të bëj seriozin. Të bëj seriozin. Je i pa fytyrë. Ato që kërkon vet Palaço. Palaço je ti. Karagjos. Je ti Palaço. Jagreç. Palaço. Jagreç. Palaço. Jagreç. Skë tur. Nuk e kuptova fytyrën, nuk e kuptova fytyrën, më falni. Së bashku. Vlerësojmë të përbashkët që në ndajnë së bashku. Vlerësojmë të përbashkët që në ndajnë. Faleminderit, ajo që... Vazhdo shpjegimin. Do vazhdojmë jo. Hai, ei gostou.